Një javë nga gjëra e rëndë ku një fëmijë vetëm 8 vjeç humbi jetën pas përplasjes së 2 mjeteve në aksin Elbasan-Peqin, familjar dhe banor të zonës u ngritën në protest. Atyre po rrezikohet jeta, jo këtyre që janë pa jovnal. Po pra nxirri këtu. Pranë vendit ku ndroi jetë i biri, Flamur Tabaku kërkoi drejtësi për jetën e humbur të djalit. Dua që dhe vendi që në fund çunit që e kanë vrarë, dua një ndashtetit ata që janë të kalbën burg. Në mënyrë simbolike, banorët e Pajovës bllokuan rrugën dhe kërkuan vendosjen e sinjalistikës që do të kufizonte shpejtësinë dhe do të kthente tek ta qetësinë. Tu janë vrarë 5 fëmijë. Janë trajtuar dhe kanë vdekur. Çuqë rruga shesë deri këtu kemi pas shumë aksidente. Nuk po kërkojmë asë gjë. Ne duam vetë vjen në policën shtri. Thuaj që të ndalohet shpejtësia. Duam drejtësi për atë fëmijë, për gjithë fëmijët, për gjithë njerëzit. Se kjo rrugë këtu ose pa pamë, jam bërë gjithë aksidente, u kam 35 vjetë këtu, nuk i numrojt do të sa aksidente jam bërë këtu. Shtetit du të siguroj jetën e nxënësit, fëmijëve tanë që porriten, si porriten Shqipëri. Du të vendosi pengesa, ne këte kërkojmë, vendosi pengesa, ku vizohet shpejtësia. Edhe pse në orar mësimi, disa fëmijë ju bashkuan protestës, ata thanë se ndihen të friksuar të dalin nga shkolla. Në rrugën neve kur kalojmë, vin makinat pi plumi tek shkolla jonë, edhe ne kemi frikë që të kalojmë rrugën. Unë kam frikë shumë, sepse ku vjen ndonjë makinë neve na shtypin. Tetvjeçari po qëndronte në anë të rrugës në trotuar kur një automjet tip Volkswagen u përplas me një automjet tip Audi dhe si pasojë përplasjes së fortë, një prej makinave përfundoi jashtë rruge duke përplasur vogël ushin.